titi. Sa shumë fjallë do të gjonë. Vini këtu njerës për mirë. Mirë më gjësi thëmi qdo ditë vënditim. Të gjithë bashkë fuqin, bifuqin. Bëhu një emër, bëhu njeri i mirë. Ti e dhe tjeri e butë së lirë. E ja musik ti fjallë në mli e fesh. Si do fesh ku shpirë ti në zonë. Dizit dritat bi një ylti ndalo. Të shirat dhe ëndrat jo kur më saro. Sa kem jetë fryma i me vëndim. Shtëpi e ngrat u tjes që lumë të ri. Për të do këndoj me plu dë shuri. Sa kem jetë për të e amble me lodi. E jam o si këti fjallë në bri e pesh. Si shto fesh ku shpirë t'i gëzon. Lezi dritan bi një luti ndalo. Dëshira dhe ëndra ju kur më saron. Sa kem jetë fryma i me vëndin. Shtëpi e ngrat po tjesh që lumëturi. Për të do këndoj me plonë dhe shuri. Sa kem jetë për të e amja melodi. Ikin, ikin që po shkojnë. Botoj sumbi me prap shkojnë. Fitim tërë, bos dhe lëfti a përzi. Qdo ditë gëzuar si kjo. Të shira të mjërësi. I barë si festa fundit. Pache veç, pache kërko. Gjyra jetën disku do. Mirë më gjës ti themi sotit vënditim. Të gjithë bashkë fuqi, bi fuqi. Bëhu një emër, bëhu njeri i mirë. Ti e vetëria e botës së lirë. E jam o si këti fjallë. Përshëndetje miq të pasdites, e filluam kështu programin për sot me këtë këngë shumë të bukur dhe me një mesazh ardhur nga fëmijët Eja Mosik, një këngë kushtuar atë dashurisë dhe këtu kam edhe krijuesen e këngës Sonila Kurti, mirë se erdhe studio me mua. Sonila, nga erdhi ideja për të bërë një këngë me një thirrje të tillë? Duke qenë shumë merre me pjesën e mësimdhënies që jap mësimin e këngës, menduam që të sillim një këngë ndryshe kësaj here, por që të kishte edhe pjesë me lidhjen e festave të fundvitit, pra për Krishtlindjet ne të flisnim pak dhe për këtë, por sigurisht që të jepnim edhe një mesazh. Dhe ku ka më mirë se sa këtë mesazh ta japim fëmijët? Shumë e bukur. Cilët janë bashkëpunëtorët e tjerë të këngës? Atëherë është Mimoza Bici teksti, muzika është nga Krisi Bello dhe video dhe montazhi është nga Altin Çelmeta. Dhe tekstin kush e ka shkruar? Mimoza Bici. Mimoza Bici. Okej, okay, por le të themi që jemi në këtë atmosferën e festave, por që një thirrje e tillë vjen kaq bukur nga fëmijët. Keni ndonjë histori personale që ju ka prekur ndoshta? Për të sjellë edhe këtë, duke qenë që shumë njerëz po largohen nga Shqipëria, ne menduam këtë bashkë me Kristin dhe bashkë me Mimozën, në momentin që mua më erdhi ideja për të krijuar këtë këngë, pra bashkë me fëmijët. Në fillim donim të përfshinim disa fëmijë, por më pas menduam të përfshinim të gjithë fëmijët për t'treguar që ne kemi shumë fëmijë që duan vendin. Dhe kështu të përcjellim dhe këtë mesazh. Fëmijët janë të një grupi, si thua, që punoni ju me ta, me këta fëmijë? Po. Dhe të gjithë këndojnë?
Fëmijët? Të gjithë, kemi edhe në instrumentin e pianos, në violin, edhe le themi shumica janë në këngë. E, kuptoj. Atëherë le themi që kënga ka nisur, por ideja është që është klipi i këngës, apo po, se tjetër, sot të dëgjuam në variantin... Pa tjetër që po, ne kemi bërë dhe klipin e këngës, e kemi të hedhur dhe YouTube. Klipi ka dalë shumë i bukur, kjo falë punës së mrekullueshme që ka bërë Altini, dhe më thënë video ka dalë shumë shumë i bukur. E kuptoj. Keni bërë edhe këngë të tjera? Kjo është kënga e parë që ne kemi bërë. Kjo është kënga e parë. Kënga e parë. Ju vetë personalisht jeni soprano? Po. Dhe? Soprano lirike. Tani merrem me pjesën e Mosim Dhënjes. Tani merrem me pjesën e Mosim Dhënjes. Ku? Me fëmijët, pra me fëmijët që e kam këtu. Aha. Si ke përzjedhur fëmijët që ke? Sepse duket sikur janë të gjithë të talentuar në të kënduar, apo? Të gjithë janë shumë të talentuar, edhe kanë një pasion të madhë shumë për muzikën, e duan. Edhe po t'i pyes e shumica, duan që të rinë këtu, pra të mos largohen, por të bëhen artist këtu. Të rinë në vëndin e tyre. Ndërkohë edhe regjia do të shfaqë pamjet e klipit, që folëm, dhe mund t'a thoni se ku është realizuar klipi? Atëherë klipin ne kemi mënduar bashkë me Altini që të realizojmë në vëndet më pikante, le themi që njëhet dhe Tirana, pra brënda në Tiranë, duke që nëse edhe kënga nisë me Mirë Mëngjes Tirana ime, edhe kemi mënduar që ta gjirojmë në për Tiranë. E, kuptoje. Është gjiruar, në mëngjes dhe pastaj në mbasdite. Ora 4 e mbrapa, që ishte pak errësirshme të kishim dhe diku tek pjesën e dritave. Tek liçeni? Po, tek liçeni, më pas këtu jemi tek Universiteti i Tiranës. Kemi xhiruar tek Reja, tek Alaja e Tiranës. Në disa pika. Në qendër tek Sheshi Skënderbej, po, po, po. Që të jepni këtë pjesën që Tirana, pra vendet më pikante që ka Tirana. Kjo thirrja faktikisht për të qëndruar në vendin ton. Sa e rëndësishme është kur vjen nga fëmijët dhe vetë fëmijët, faktikisht duhen pyetur fëmijët, por ata e kuptojnë vërtet këtë mesazh? Po pse mos i pyesim më mirë? E keni mikrofonin aty? Jo, se keni. E kam unë një mikrofon dhe unë do shkoj tek fëmijët dhe dua që t'i pyesja, kalojmë këtu nga mbrapa, le të pyesim të gocën. Le të themi që është ky mesazh kaq i bukur ardhur nga juve të gjithë. Çfarë diti për atë dheun? Duhet të hikin njerëzit nga dheu apo jo? Si jo, mesazh i këngës. Jo, sepse Shqipëria është vendi ynë. Ne duhet të qëndrojmë këtu. Po. Është vendi mrekullueshëm. Edhe pse nuk i ka kushte si a shtetit, por për ne shqiptarët është më i mirë në botë. Shumë i bukur mesazh. Ja, erdhi dhe një mesazh tjetër shumë i bukur. Po? Dhe unë mendoj që kjo këngë i përshtatet shumë, do me thënë që ne kjo këngë ka një mesazh që shqiptarët mos të ikën nga ky vend dhe ti festojnë festat të gjithë së bashku. Dhe është diçka shumë e bukur që kur del të shikosh gjithë ato njerëz që festojnë jashtë. Është shumë bukur që të shikosh njerëz kur festojnë. Që festojnë në Shqipëri dhe jo jashtë. Dhe jo jashtë, po. Okej. Kush ka kënduar tjetër nga gocat? Të ngri dorën. Po? Mam, pëlqen shumë kjo këngë se tregon që fëmijë shqiptar por tregon gjithë vendet në Shqipëri dhe sa e duan këtë vend që të festojnë festat me familjen dhe shokët. Po ti? Fjalën sa shumë të duan nuk e gjejmë në vend tjetër përveç se në Shqipëri dhe mendoj që nuk duhet ta braktisim madhëun ton. Adeun është gjëja më e shtrenjtë që kemi dhe asnjëherë nuk duhet ta braktisim. Pavarësisht çdo gjë që ndodh në të. Se është vendi më i bukur për një njeri që ka lindur në atë vend. O, sa bukur që e the. Ma e pak mikrofonin. Po, ja, do shkojmë tek ai djali aty, sepse ka për të thënë diçka ky djali së bukur. Më thuaj? Atë kjo këngë i përshtatet vetë ata njerëz që e festojnë vitin e ri jashtë shtetit dhe kjo këngë do të ndihmoj që nuk... Kjo këngë do e shijojnë njerëzit që këtë fest, që e festojnë gjithë bota, gjithandej,
Më mirë ta festojmë këtu në Shqipëri, sepse atë është shumë i mirë për ne. Na dheun ton, po, shumë i shtrenjt. Na dheun ton e bëjmë shumë gjëra të bukura. Kur jemi jashtë shtetit, ndonjëherë kemi disa probleme kështu edhe them tu në këtë edhe atë që jetojmë ne, më mirë të jemi sa më shumë të gënaqur dhe mos të kemi ai probleme. Ti do bësh një politikan, më duket kur të rritesh. Më duket se po. Jo, kush e tha këtë? Kush ka dëshirë tjetër të thotë një diçka të vogël, po? I dashuroj fëmijët që janë aktive dhe që kanë gjithmonë dëshirë të shprejnë mendimin e tyre. Po, Adeu gjithmonë e thot një fjalë që ti duhet të rrish në Adeun tënë, sepse ke lindur, ke gjithë momentet e tua më speciale dhe duhet ti mbash gjithmonë afër. Dhe Adeu gjithmonë të thot, rri me mua se këtu ke lindur ti dhe gjithmonë do e kesh jetën këtu. Okej, kjo vajza me violin, do bësh një interpretim? Atëre, do të ndjekim vajzën. Amina. Amina. Si, Amila. Amina. Amila, një pasionante e pianos, vazhdon studimet? E violinës. E violinës. Po, vazhdon studimet e violinës. Sa po ka filluar, është në hapat e saj të parë. Sa vjeç është Amila? Amina? 8. 8 vjeç. 8 vjeç. Mirë, më vjen mirë që këta fëmijë sjellin mesazhe kaq të bukura dhe sidomos ardhur me nëpërmjet artit, nëpërmjet këngës. Më thuaj paksa nëse do të keni projekt për të sjellë diçka tjetër. E kemi menduar këtë bashkë me Kristin, patjetër që po do sjellim diçka ndoshta në mars. Po kësaj herë do të jetë vetëm me fëmijë të le të themi që janë më pak më të rritur, për të dhënë një mesazh për gruan. Mesazh për gruan. Për gruan. A do t'i përshtatet ky mesazh fëmijëve? Në çfarë aspekt? Do ta sjellim në aspektin e themi të nënës. Në grua, me gruan. Pra që ato le të themi të përfshijnë dashurinë e nënës. E kuptoj. Mirë, Sonila, unë falenderoj shumë që ishe në studio me mua. Shumë faleminderit juve për ftesën. Shumë faleminderit. Dhe që sollë këto fëmijë të mrekullueshëm këtu. Shumë faleminderit juve. Miq të dashur, do të shkëputemi për pak publicitet nga supermarket Xhangolli, i cili është sponsor i programit tonë. Dhe më pas do të kemi një studio të ftuar të tjerë artist, por që do të dalim totalisht nga rutina e përditshme. Qëndroni me ne.